Thot pe Ameri sallallahu alaihi wasallam. Si transmeton Abdurrahman ibn Yazid i thot e takova Abu Mesudin t'avaf, dhe e pyeta për një hadith që e kanë dëgjuar nga pejgamberi Allahut, tha pejgamberi Allahut, kush i lexon diajetet e fundit suratul bakara, do t'i mjaftojnë. Çfarë do të thonë do t'i mjaftojnë? Ka thënë Imam Suyuti, këto diajete me i lexu para se më ra me flet apo na kshëm, اكه سواء بينdot يمتواين سكر مو باسفلتنوت دهيت امن الرسول بما انزل اليه من ربه والمؤمنون كل امن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين احد من رسله وقالوا سمعنا وآطانا غفرانك ربنا واليك المصير لا يكلف الله نفسا الا بسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين Sa minuta na i morën? Afërsisht dy tre minutë. Me kënu këtë ajete, ashtë dhe këci pe Allahut ju kanë dhonë, ka thonë këto dhe ajete mu kanë dhonë nga thesari i cili ashtë gjinë në në arshin Allahut. Ka thonë kush i lezonë këto dhe ajete në vëromje do t'i mjaftojnë. Ka thonë qka do t'i mjaftojnë, imam sujut thotë do t'i mjaftojnë ati si kur mu pas falë në maznot. Edhe pse shumica djetarve qërë thonë do t'i mjaftojnë ata mbërojnë nga shejtonë.